këtu është limiti zotit kurti. Mendoj që po, operaca e njëo. Operaca e njëo. Mund ta befasoj. Mund ta befasoj pra. Po, un tash ne po jetojmë në kohërën kohrat të çuditërave të mëdha dhe të ndryshimeve të mëdha. Por operaca e njëo nuk besoj që zoti kurti do të nënshkruaj një marrëveshje, ta them, e cila për asociacionin. Ta shiko se kjo puna asociacionit të ka një hile në vete, ka gjithmave. Unë e kom po në studio televizive, shpesher thuhet, po hajde ta zbatojmë asociacionin se e kemi marrëveshje. Dhe që në kohën e qeverisë Mustafa është kriju komisioni, cili... Për me bo statutin. Për me bo statutin. Po, kur s'ka bo, sepse aty kanë qenë sërbet. Po. Është dash të abojnë ata një statut për vete. Ta shtë duket, po mendohet që kjo të ndryshoj kjo përbërja, përbërja komisionit, po. Po, si do qoftë, adin si është kjo punë, dhe pse Kosova me zbatimin e asociacionit vendoset në pozitë shumë të rëndë negociuese, sepse asociacioni është një marveshje e fituar për Sërbët dhe për Sërbin, cilën ti ke obligim ta zbatosh dhe bisedimet vazhdojnë. Nuk është nuk na vjen neve asociacioni, se nështëta nuk do të kishte politikanë që nuk do të ta nënshkruan të asociacioni, madje për thëmë kushtimisht edhe me kompetenca ekzekutive nëse... Nëse kjo do të të njohje. Nëse kjo do të të njohje. Por kjo s'do të të njohje. Kjo do të të realizimi një prej marveshjeve, e cila vazhdon me e defunksionalizu Kosovën, si gjitha këto marveshje nga pak, sepse shumë interesant, sa ma shumë që duket që Sërbët po integrohen në Kosovë, ata as ma shumë e defunksionalizojnë shtetin e Kosovës. Dhe sepse ata integrohen, aq, sa ata defunksionalizojnë shtetin, pra po thomë Sërbët dhe po përmisona, dhe me thonë, kjo politika përfaqësues të tyre, të cilët realisht janë në funksion të politikës për momentin të Sërbisë.